pak, në dhe s'ka lëviz u rast gjë. Si këtu e që disa vite për para, zonja Lela Përnaska, kam betur e një i thamë. Do të realizojmë intervistën 2 plus 3 me zonjën Laila, është ajo intervista me historitë e ndryshme, po do të sjellim të përmbledhura, sigurisht vetëm për t'i përmendur pak se cilat janë. 2 plus 3 janë histori 2 të vështira dhe 3 të bukura. Do të thonë cilat janë ato ngjarje që të kanë bërë në jetën tënde të trishtohesh dhe ato që të kanë lumturuar. Atëherë po fillojmë me pjesën e vështirë, ato të trishtimit. Nuk do rria dot pa përmendur periudhën e 97-s, e krizës humanitare që ne përjetuam si shoqëri në vitin jashtëzakonisht të vështirë të 97-s. Unë për më tepër me angazhimet që kam pasur, punoja në Ministri Shëndetësisë, ndihja gjithë emergjencën shëndetësore, por kam pasur edhe një moment shumë më kritik, sepse aty në lagje një nga fëmijët u godit nga një plumb qorr pikërisht në atë periudhë dhe na u desh të merremi të gjithë, u transferua pastaj jashtë dhe fatmirësisht shpëtoi jeta, por që e kam përjetuar në një mënyrë vërtet shumë të fortë dhe si një dramë, duke u përpjekur maksimum si unë dhe shumë tjerë për të dhënë një kontribut për ta kapërcyer atë situatë. Një tjetër ngjarje? Pa tjetër do veçoja një moment shumë të vështirë një jetën time dhe shumë të rëndë, që është humbja e mamas time. Një grua shumë e paqtë, e qetë, edhe unike në llojin e saj, por që madhështinë e vetë dhe të gjithçka që ajo ngriti në jetë, ne të gjithë e kuptuam kur ajo u largua nga kjo botë, sepse ka krijoi dhe ka krijuar një mungesë të jashtëzakonshme dhe të pazënësueshme. Ngjarje të cilat janë të rënda për këdo. Kthehemi, kalojmë te grupi historive të bukura. Tre histori të bukura, tre momente të lumtura që Lela Përnaska ka kaluar në jetën e saj. Qofse i kthehem historisë jetës sime, është moment kyç. Udhimi im i parë, dalja ime e parë nga Shqipëria, në atë kohë izoluar totalisht, se bëhet fjalë për vitin 89, kur unë shkoja për të parë në Paris, ku fitova një bursë për të kryer studimet e mia atje, dhe emocionet e forta të përballjes me një botë krejt tjetër që ne as nuk arrinim ta imagjinonim dot dhe jo më ta kishim prekur. Unë i përjetoj dhe në këtë moment i shofë si kur më ka ndodhur, si kur janë të freskta, në atë, do me thënë, kulturë dhe në atë qytet aq dinamik, aq të zhvilluar dhe drita dhe shonës dhe lizes, kur i kam parë për e të parë, ngelen të patjetërsueshme edhe sa herë që mund të kem shkuar ose mund të më jepet rasti për të rikthyer në atë qytet, në atë vend që më fali jo vetëm kulturë, po më fali gjithashtu edhe një ori shumë nevojshme për punën time. Momenti tjetër i bukur? Nuk besoj se një nën mund të tashmangi momentin e sjelljes në jetë të fëmijës saj. Imbir ka lindur po në Paris dhe mund të them që është një nga momentet e madhrishme që çdo nën, çdo prind dhe çdo baba, çdo familje përjeton me ardhjen në jetë një fëmije. Kujtoj një qast që ishte shumë i veçantë, sepse kësha marrë dhe ti me ëmë aty në ato ditë që të më asistonte, sigurisht lindja parë, dhe në një nga maternitetet e Parisit, kur e solën fjordin basi e këshin pastruar dhe veshur, erdi me atë veshjen, me paliqetat, tashi që i kemi shumë zakonshme. Por, në atë kohë, bëhet fjalë për vitin 92, do mos për ti me ëmë, ajo ishte një moment shumë befasues, se tha,
si mu si do ta ma ishim suar që i lidhnim fëmit dhe më tradita shqiptare ishte që i bënim kalamajt të kulaç me ato veshjet e asaj kohe dhe një veshje lirë me pamër ta bëri shumë efekt dhe që sidomos reagimi saj i imi shumë pak dhe Joni dhe i babaj Fjord po ja sa ishte jashtë zakonisht ku e shokua si ta mbaj, zdi kështu si si mund ta mbaj se ishte një gjë krejt ndryshe nga që ishim mësuar në breza, do më thënë në prindrit tanë, për ti, majtë fëmijë. E, se ka mësuar në ndërko, kora tani, për rritet e fëmijëve, mënyra, mundësira që janë, sigurisht. Dhe jemi tek ngjarja e tretë e bukur e jetës Lala Përnaskës. Po e lidh me karrierën këtë tretën, sepse kam pasur rastin që të fitoj besimin e njerëzve për të zgjedhur dy herë përfaqësuese e tyre në kuvendin e Shqipërisë dhe pata fatin që t'jem kandidate të dy agarat e mia në lagjen time, ku jam litur rritur me breza dhe i shpreh minjoje shumë thellë gjithë mbështetësve, votuesve të mi, që me votën e tyre më kanë besuar t'jem përfaqësuese e tyre dhe jam përpjekur në maksimum t'i përgjigjem, po edhe në qofë se s'kam arrit të bëj si duhet në një nga angazhimet e mia, i kërkoj shumë djesë dhe i falenderoj dhe i uroj të gjithëve jetë sa më të mbarë, sa më të sukseshme dhe sa më të shëndetshme. Shumë e bukur, të bukur edhe këto tre histori që ndave, ndërkohë unë dua të kujtoj edhe njëherë librin e Lala Përnaskës, pikërisht anti-stres, vullos sekretin e jetës pas stres, tashmë të shpërndarë në për librerit e Tiranës, për të gjitha ta që duan, a ke si një manual të përdorimit, të përdiqëm për një jetë, për një stil jetese, të shëndechëm për jetuar sa më shëndechëm, për jetuar sa më gjatë për një jetë më cilësore dhe të bukur. Të falenderoj shumë, Lala Përnaskës, që sot në studio. Ne në këtë moment do të cilëm rubrikën e videove virale që kemi përgatitur për ditën e sot.